A jak Zbozhnjaku, personi që u vedurzua të dielën në policinë e Tiranës, pasi ishte shpallur në kërkim lidhur me vrasin e 4 tetorit në një lokal në Ishblok, u mor në pyetje nga oficer të krimeve kundër jetës. 45 vjeçari deklaroi për grupin hetimor se nuk ka qenë i përfshirë në ngjarje dhe u largua sapo filloi sherri. Ai thotë se nuk ka lidhje me konfliktin mes Ervin Matës dhe Ervis Martinajt. Ajax Bosniaku ka bërë të ditur se është ndodhur rastësisht në atë lokal dhe për këtë arsye u vedërzua pasi u qartësua pozicioni i tij. Pas kryerjes së pamjeve filmike, prokuroria e Tiranës vërtetoi se Ajax Bosniaku kishte hyrë brenda ambienteve të lokalit Monopol në pronësi të Redi Popeskut rreth orës 20:50 minuta të sejtës mbrëmjen e 4 tetorit. Ndërkohë Ervis Martinaj kishte mbritur në orën 21:26 minuta i shoqëruar nga shtetasit Elion Hato dhe një person ende i paidentifikuar. 3 minuta më pas, Bosniaku largohet me vrap nga lokali Monopol, ku pak çaste më vonë mbeti i vrarë Fabian Gaxha dhe u plagosën Martinaj dhe Hato. Hetuesit e kishin shpallur në kërkim Bosniakun pasi nuk kishin mundur të merrnin më herët deklarimet e tij. Madje pas ngjarjes së rënë të regjistruar në Ishblok, u pyet nga grupi hetimor dhe bashkëhetuesja e tij, por ajo kishte refuzuar të jepte deklarime për 45 vjeçarin. Ajax Bosniaku do të dalë të martën para gjykatës së Tiranës për i vlerësimin e masës së sigurisë atë të arrestit më burg, të caktuar më herë ndaj tij në mungesë.